Na hoqi turin këtu. Ku është kjo? Ere! O na, hajde, hajde se do fillon. Erdha, erdha, erdha. Erdha, erdha. Erdha. Jallare që... U vonova çike? Ua, sa bu. Na paske bërë su mësove një të vishe. Qa është kjo? Mua më vjen anës ti, e shiko qa do bësh në mes, O, qa është kjo? Gjel. Deti. Gjel deti? E. Po qa do këtë? Qa do këtë? Si që e duara me ato çmime që kanë vajtur, këta s'forafi se blen dot. Po qa ke marrë të? Për vitin e ri. Gjel deti për vitrin, bluzë, gjua? Po, re, pse qa të duket? Të të hash për vitrin je? E, unë do të ha, unë vetë. Ue, për vitrin, gjel, bluzë, Po qa thua ti, unë vajta me 8.000 lek të tregu, bleva me 8.000 lek një kokër domate, një kokër patate, një kokër sallator, një rush, po këte e mora kështu. Qa, bone rush, bone Jo, rush? e votare, nuk vjedhun. I thash ati, o vlla, do blej 6 kile rush, ta provoj çik. Ma dha ai lek dhe vet, ika. Ua, po ne këtë bëjmë tem për sot, këtë bëjmë tem për sot. E bëjmë, E bëjmë tem për sot. Nise, shtria. Çmimet për vitrin, çmimet për vitrin. Çmimet për vitëri dhe do ta gjej vet tem. Po. Për. Den, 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 den. Për. Den, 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 den. Për. Bëllë, çka ke që për. Po ti pse bën der, der, der? Bëllë. Ece, ece. Për këtë ditë të sotme ne kemi vendosur një temë. Që e gjeta vet, E mora vesh të gjetat e ti. E kemi gjetur një temë, një që e temë. gjeta unë. Po ti. Vetëm ti, li, ti, ti, li, ti, ti. Po ç'a bën kështu? Ç'a bën? Feste qa bëj, është festë, është video. Ç'a feste viti? Ne po flasim për çmimet e larta, për çmimet e larta. Se o për qa pa flasur, apo? Zero, na telefononi në 068 68. Ose na dërgoni të SMS në numrin ton telefonit. Dakor, tema për sot është që janë rritur çmimet për vitri, Që ju hëngër dheri, ju hëngër, se i rritët e s'mendoni për popullin, që është tema? Shkruaje. Po ç'ka temë ka që gjatë, ka që gjatë. Kush? Ai vet. Do U, ra. Alo? Alo, alo. Alo, përshëndetje. Për. Rën, dan, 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 dan. Më falni, po nuk e kuptova. Për. Rën, dan, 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 dan. Më falni, a jeni nasi juve? Neve jemi. Mora për temën e çmimeve dhe... Shumë të larta janë më motre çmimet, o zoti i madh, kështu që lere këtë muhabet. Qa për të bënu? Ej, o tra, o tra. Qare? O, u trase fare. Ai u merr telefon, jam mbyll, pse mbyll, pse? Po ja rrit çmimet e vllat, ja merrin dhe ato lek që kishte në telefone. Po, Alo? O, yll. unë jam. Ylli. Po, unë jam. O, yll. Ylli, je duke ardhur se po të pres tek 21-shi. Poj, jam dhi. A, do u vonohesh me një fjalë, Ylli, ë? Po thosha... Jam dhi, jam Jo, dhi. vaj që me jo, po s'ka val mirë që ndaj u dhje puna. S'ka val. S'ka val kjo vlla, jo. Po, më bëj llafi se në emision na shohin Po ti po. qindra veta, na shohin të... Hidhe ti. Alo, alo. Urime për emisionin. Fa, Mos më ndërpri, mor zotri, të lutem se s'kam mbaruar, mos më ndërpri, mor zotri. Po. Doja të shtoja që me këto çmime shqiptarët po vuajnë, e me këto çmime shqiptarët do kthehen në epokën e gurit, mor zotri. Më fali, ti bëj një pyetje. Di gjë sa ka qenë shalqiri në epokën e gurit? Po e pyesë valla, ç'a thash? Po mos më ndërpri, mor zotri, se s'kam mbaruar, mor zotri, të lutem, mor zotri. Po, fol. Atëre, po i them Edi Ramës që je ti e kryeministri që po e çon Shqipërinë drejt rënimit edhe urisë. E po flas si qytetar pa bindje partijake, jo s'më intereson politika fare. Po do them dy fjalë që ta mbyll tani. Rroft Lul Basha, rroft Sali Berisha dhe gjysma Partisë Demokratike. Ej, mos bëj po, mos Jo, bëj jo, po. ai mendimin e tij dha, Jo, s'ka gjë. mos bëj po politik. Ky emision nuk është politik. Lutem shumë tash. Po, alo. Alo, mirë mbrëma. Mirë. Mirë, faleminderit. Urime për emisionin radh parë. Faleminderit. Unë mora për t'ju kundërpërgjigjur atij zotërisë që mori përpara. Bo. Bravo i qoftë kësaj qeverie se PS-ja dhe Edi Rama po bëjnë shtet. Vërtet paguajmë 12 milion lek dritat muaj, por po bëjmë shtet ama. Mirë e ka. Se këta të Partisë Demokratike ishte si malli i kinezëve ke medreseja. Mas dy ditësh skadonte, natën e mirë. U Jo, sa shkriu Ça, ça, bajë, çu, ta, ta, shkriu, mos bëjmë po mirë. politik tani se ky emision është që po ndiqet nga shumë njerëz dhe është një problem shumë i madh që bëhet tani në këtë kohë sepse rriten çmimet, rriten çmimet. Po s'kani njerëzit të hanë, ç'është ja Po, bën? a, alo, Alo, kush jeni ju më? ku kush jemi ne? Jemi ato televizioni ka i, A, le, le, se kaq desha unë. Po, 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 po. Ky televizioni juj po më pëlqeka shumë, pëlqeka shumë dhe ky emisioni, Po. që ka me mendim, problematik sociale shumë bukur, Lali, bravo. Po, po. Tashi, kush e ka këtë televizionin? Ai që e ka më mirë mos ta ketë inshallah. Se më është një Jo, ile, jo, vjen ai? kë- Këtë televizion, ai ai që e ka, s'ka, s'ka... E, e, Fiks fare, fiks. Qa do, qa do, e? Fiks. Ai, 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 jo, më fal, më fal, më fal, o, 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 ti zoj, më fal, ai, ai, s'ka, s'ka, po, s'ka, po, që ka, prandaj, po Po thoqa. çaj be. Noskë! Noskë! Ka po jam, ka po jam. Që ka, ka, që ka, ka, Dëgjoj mirë këtu, s'ka dhan. u mbyll, u mbyll, u mbyll, e, mbyll, e mbyll, e mbyll. Po ti, Na dëgjoj thua. Urgjent, lartë! Urgjent! Po që është i mbyllur, e ku e dëgjon gjë? ku- ku- me flet në telefon mbyll, kë? Urgjent, po lartë të thash me një këmbë! Ja, do të bëj, Nuk dëgjoj, s'ka dhan. Na, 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 Nuk na, dëgjoj. Na, të mirë, na, të mirë.